Na fal, bane punën tane të jo në këtu e vjedh këta. Mos tanin, policia me ardhë thuj, sen s'ka ndodhë, vetë se u ka kallë kjo edhe heki tutje. Mos me marrë mua, pe di. Nini, kum pa shipe që janë do polic jashtë, po s'manin, shipe kena me ba si burë. A, kanë rreth e ku polic të shipe. A më ka policia apo jo? Këshirë në dërin fund për me pa. Jo, përshëndetje djem e vajza, mirë se erdhët të një video e re me lojën Emergency Hamburg. Jena rikthy shipe me pjesën e re në Emergency Hamburg, e kum pa që shumë prej juve keni pëlqy. Kështu që kena mu bë kriminale edhe qëtë video. Jom këtu me Kerin ma dopt. A prapë më thot i dopta, ani, ani. Që ju tregova edhe videon e kalum. Kush se ka pa shipe videon e kalum, ka pas shumë aksion, mos arën me shku me këshyr. Kështu që kena vendos mu bë kriminale se po na duan pare. Hajde drejt shkojna mi hi qki qëkti farm shopit. I kum pa që do polic që atje jashtë ishin. Ti marrë qëto një me ishet një herë. Okej, një me i që tu. Që ta pe marrë. Edhe qëta 250 që në besoj që ikim se. I kum pa do polic. Me bo, me të kop qyra të tokë t'i qes. Veç pak edhe një 500 që qëtu, okej. Ajde shqipe ikum. Se i pash do policë që atje po pas kanë ikë edhe ata. Okej, hajde ta shkojna shqipe me vjedh. Kena me vjedh shqipe keq serverin, kena me prish keq. Keq serverin shqipe kena me grabit. Këshirë në deri në fund. Okej. Shqipe për momentin i kom 150.000 pare, shqipe po du me mledh pare me ba një 300-400 mijë dhe me blej naj kër të ri. Me blej shqipe naj kër të ri. Okej, shqipe, hajde të hina qëti clothing store-it. Falni shqipe që po bën ka njëherë llak. Okej, të hina qështu. First person i poshtë, që shi pat shqipe do polic, se di a i pat, që atje e ken. Okej, 2500 që, okej, GG. I marmi edhe qëta. Okej. Hec mërse kanë me na ardhë. A ka ma? O, le. A. I nejta më do këtë do polic. Qysh më do këtë më si polici me ka. Okej, hajt ta marrë edhe që këtë. Okej, pi që kësaj shqipe clothing store-it kena marrë shumë pare. Kështu që ta dini edhe ju shqipe. Nëse do një pare shumë, hajde një të clothing store. Qa s'mo ecë mër keri. Ecë mër. Ha. Ua. Nduket se po i thomi dopt shqipe edhe s'po ecë si duhet. Ku je nisën e? Ky polici. Ua polic, me na fala mos sun na ke ka polic. Pale shka më u ba. Thejna qëtu shqipe ngejna pak policin. Okej, hajde shqipe me shku najka. Inshallah s'na njek mas se tu na me... A, na kanë rreth e ku polic të shqipe. Hajde me shku najka me vjedh. Shqipe kisha shku të... Qëky... Ka s'dalin mër këta polic të bro. Hajde mër... Qa tje shqipe ma larg. Hajde m'ju ikë edhe qëtin e policëve shqipe se su duroj ka. Mu kanë ngjit mas shqipe një 3 policë ose 4 se di sa ken. Mirë po duna me u hik shqipe. Hajde me ju hik. Qëtu se dia e vjedha qëtabe, amo policë ti pas na mas, s'duna mu nal. Shqipe duna me blon, duna me blej një kërë të rej shqipe, ma të shpejt një. Se valla me të shket. A u dëjnë, kjo s'po e, që jo bro, 125, me nëzi se piqon. Unë ngull një polic ma se ndita një kërsitme. Okej, edhe një minut shqipe po kanë yllat, kështu që duna me ba durim pak. Okej, shqipe që shpeshini qëtu, lag më duket apo interneti nëse s'punon e qëtë qashtu. Veç kena kujdes qëtu se jena shpejtësi të madhe. U nalja. Shqipe jena gol. Man e men. Man e men shka po ju thon. Oh my God, shka janë mër këto? Okej, kryesorja s'kina ba për le farë ndeshje, shqipe. Okej, kena kalu, hajde. Hajde të shkojna të qaj. Ua, familjen, edhe 10 sekonda po e kanë yllat, okej. Duket shqipe se e kanë qitë edhe një update që se kom thonë videon e kalum. Yllat shqipe po u hek kanë edhe kur po të shojnë policët. Se për para kur të shifshin policë shqipe, yllat m'doket se ushtojshin minuta. Sa e di unë ushtojshin minutat kur të shifte policia, veç me të pa, kështu të ushtojshin minutat, para mendo. Okej, shqipe ju që dini, o, koka e vjetë. Ju shqipet e mija dini shka duhet me ba, mirë me like, shkruani në koment nëse ju pëlqen loja Emergency Hamburg dhe çfarë lëra tjera me lujt. Hajde shqipe tash me shku najka, me vjedh. I kish mi heq ti klabit, po, se di, se di. Hajde me shku që atje. Veç me pa. O, oh, shka pas kam ba, mërë këtu. Ej, mos më thi shumë e shumë se jena të punu. Kuku. Ua banera. E kishin shtring për të, oke, shive. Oke, shive. Shumë shpejt shipe kena me blej një kerr të ri, ju kallzoj kur ta blej, e shkruaj aty në titull, kerri ri, edhe Me pare të vjetë, a more mut, more mut. Okej, që atje ko ka një dealer, se dia me shku me blej, shive. Hajde. Të kthejna qëtu shipe ta shofmi veç a është e vjedh, nëse s'është e vjedhma, e vjedhmi na, nëse nuk është, nëse është, shkojna në ka tjetër. Hajde, e vjedh më duket, po duket, po e vjedh. A mujna me marrë qëta? Jo. Okej, e vjedh koka. Hajde shipe tash shkojna të qaj Oco Fuel se më duket se kena vjedh, se ken të na ndjek policia. Okej, qëto s'ken të më ndjek mu. Pas ka polic të fort shipe që shpëshijet të kjo, të që ki serveri po menoj. Pas ka polic të fort. Ua, qëto semaforat e kotë shipe. Polic, qa bane? Ku janë i smadrën polic? Qa bane polic? Si shkalove? Hajde arrestom, hajde arrestom të qo. Hajde. E, së nuk më arreston, a hajde se shkova të vjedhi tash, ha. Ej, shkova me vjedh, ha. Apo nëjnë, polic, unë e ika me vjedh. Mos ma bën mua po nëjnë se ta krejsi. Mos ga, bë me orë të gje, se unë e veç shkoj të punoj atje, mos tani. Mos mërë me taser se s'jam. Ani, ani. Shta shkoj të e vjedh petrolin atje. Inshallah s'më vjen mas. Okej. Hajde shqipe shkojna me vjedh petrolin na se policia s'unë mundet me na kap. Shqipe shkruajnë në komente çfarë kerri keni ju në Emergency Hamburg. Se bash po du me dit. A, a, kjo u pas ka kall kejte unë ku marrë me vjedh këtu. Räumen Sie das Gebäude. Ein Feuer ist ausgebrochen. Ha, u pas ka kall ama koka në rregull koka. Valla ti fishek zjarr, që ju thonë këtine, me na fal, bane punën tane ti unë këtu e vjedh këta. Mos tanin, policia me ardh thuj, sen s'ka ndodh veç se u ka kall kjo edhe heki tutje. Mos me marrë mua, pe din. Nini mishe qëtu, okej, shqipe na e thej, rini, rini. Qysh mërë se më ora? Pse mërë se më ora? Po mere mërë. Hajde edhe qëto. Qajo, bane punën ti. Jaran, koke, koke djalosh. Koke djalosh, ti veç mos i kallzo policisë se unë kum vjedh, ha? Ej, hajde, respekt edhe për te, ja. Hajde, ciao. Që ku e pas ka këtë? Shqipe, shkruni në koment apo doni naj video me ban si fishek zjarr me shumë vejne që janë kall. Shkruni në komente. Okej, shqipe, ku me shku tash? Veç pak, shqipe, se po du me shku me një dealer. Me blej naj bomb. Me shku me vjedh ata. Që A pas ke vjedh, a? Ka më emrin ajo. Këta mërë të kjo faraneja. Harbor. Po, të që ajo, po. Me shku me vjedh që ata. Se ka shumë para, atje ka edhe gold, shqipe. O, që mërë kënë, që atje kënë polic tash, as shka i pa, o, shqipe. Kuku. As shka. Ua, Audine në anë, e, shtut. Shqipe, nëse e keni këshyrë këtë video deri qëtu, mos harroni me ba like edhe subscribe, edhe ta leni një koment a ju pëlqen emergency Hamburgi apo jo. Okej, shqipe, veç pe blej, s'po du më argju shumë se edhe ko kanë lirim që kjo. Edhe shqipe, kum haru m'jau kallzu videon që shkoj, kum haru m'jau kallzu që kanë dal kësi far sene treja këtu. Mund është me pështu shokin tan me lockpick, shqipe, nëse është, ja ka vu polici ata. E di për me kap ata hekrat, mund është me blej qëta, me shku të shokjot, ja hek ata edhe lira ote. Shumë mire pas kanë ba. Okej. Kallash s'besoj që ka dalë naj kallash i ri. Veç. Okej, shqipet e mia, qysh po shihet kena hi këtu te ki far klubi me vjedh e pash që është e pa vjedh. I kum pa shqipe që janë do polic jashtë, po s'manin shqipe kena me ba. Kena me ba si burat. Veç pak. E marr këta. Këta mër. Okej, ka kërcit. Hajde shqipe mi marr. Meri, meri, meri kejt. Meri kejt se erdh polici. Shka je të ba këto, që Si valla. Ikum, ikum, ikum. O, mirë mama, mirë mama, ku janë is? Ikum shqipe. Ikum të kerri. Kena vjedh pak. Ikëm, ikëm, mos ta nej. Mos mërë Ho, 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 ju tjejs bëni like edhe subscribe se ju kapi qështu edhe juve. Na kapi. Kobe shqipe hiq s'jam naj do t'i mirë. Kush hin më nimon be, please. Okej shqipe, me qka që po du me përfundu këtë video. I vjodha pak, po më kapi polici u desh. U ka dash shqipe me blej armë, me mbrojt vetën, do me thanë prej policisë. Ju shqipet e mia shka do të me bam, nëse ju pëlqen emergency Hamburgi, bani like, mytne me koment, shkruni në koment, a me vazhdu, a ju pëlqen a jo, dhe shkruni çfarë lojra tjera me lujt, çka të më thojni ju, luj une, deri videon e radhës, ju rujt zoti kejtve, kaloni sa ma bukur. Ciao, ciao.